poruszać. Amelia është mbrapa kamerës edhe po munduar që tjetë protagoniste edhe këto edhe mirë sërt. No. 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 Dhe mirë se erdhët në një tjetër video. U ritheva pak me më energji pozitive. Sinqerisht, kjo është videoja e tretë që kam bërë këto kohë, por asnjë nga ato dyja nuk i kam ndjerë deri tani që ti postoj. Besoj se krejt e ndjenjë situatën në momentit, tensionin edhe dhimjen edhe shumë gjëra tjera. Por le pas flasim për këto, le të flasim për gjërat bukura. Vajza, siç e shihni, kam këtu një pako të madhe, nuk është XXL, por është një pako mjaftueshëm të madhe që më na shty kurreshja se ç'a mundet me kenë. Kështu që nëse doni ta shihni, un sapo kam bërë një skincare, kam bërë një TikTok edhe një reel, kështu që ju që nuk më keni në Instagram ose edhe në TikTok, ju ftoj që shkoni të më ndiqni. Sepse atje jam pak më ndryshe. Në TikTok postoj rase disa TikTok më qesharak. Në Instagram mundon postoj diçka ndryshe. Kështu që koni bani follow në TikTok edhe në Instagram, sepse atje jam pak më shumë aktive noshta se në YouTube. Okej, le të themi kështu. Atëherë, kjo është edhe sfondi si që shihni mrapa. Ure që duket mirë, sepse po regjistroj me aparat edhe nuk ka mundësin që ta kthej ekranin, sepse nuk e ka atë opcion. Si që pa tek video ma për para, murin e kam lye on pjesërish, dhe një dorë ja kam lon on, ose sa më mirë me thana dorën e pastrimit, ndërko dy dorë tjera me këngjuja ka lon ondi. Ashtë një problem sepse muri në shtëpi nuk është murë për momentin, po ka një letër si për. Të me thonë nuk është boja dirë të murë, për është boja si për një letre. Nështë ta këta kanë gjithë një mënyrë ma ekonomike që t'i venosin letër, edhe jo të savatojnë, nuk e disin që është pse. Ishte hera parë që shikoja diqa t'il për i rëdha këtu në Gjermani. Por, jo në të gjitha shpijat, vetëm të këpallatit pak të në ku jetojën, sepse ka shpijat tjera që janë matëreja. Kjo është baka shumë ideja që unë kisha, të baja diqa krejt thirë, duke qënë se në planet tona ishin krejt nërësh, edhe ishin planet në ndryshim në planet për afërta. Por, shumë gjana nërshunen, shumë gjana nuk shkunen ashtu si që nej me ndupe, edhe venosim që ti shtym, por për momentin nuk doja që të flisja deri sa gjanat nuk janë konkrete. Kështu që po, ideja është që të baj diçka ndryshe dhe pashme nëzu diçka të male. Gjithësit të kthehena të këpakoja, cilën unë me zi po presë që të hapë. Në fakt, ka ardhë sot para dite, nuk e priqa që të vite sot, sepse me njoftunën që të vite 2 ditë ma vonë, por erdi, edhe unë me zi po presë që të hapi, duhet të tregoj që kjo papa është dhurat nga Andi, më ka ba dhurat një kart në fakt nga Douglas, një gift kart, është kart dhurat praktikisht. Aty shënën se sa është shuma që ti dhe me dhuruan kart, edhe për me vlete kompania për kacele temi, edhe në këtë rast ishte Douglas. Okej, po e postoj kamerën pak më mirë që të duken taman paketimi. Êshtë uj michelar. Nuk e kam provua si herë, kjo është 100 ml. Unë nga momenti i parë edhe deri më sot, uj vetë michelar që kam përdor është nga Garnier. Edhe më pëlqen me të vërtetë shumë sa është një pastrues shumë i mirë. Por edhe që të merja diqa ndryshe, edhe do të shohim se sa do të funksionojnë kë si uj michelar, po e kalojnë pak to. Një tjetër produkt që kam marrë është nga Revolution, është baking powder. Nuk e kam pasi t'il ma për para, jo nga Revolution, por kam merdhi me dzidza, duke kuptoj pse, edhe në foto u dukte shumë po shumë keq.
le ta shohim se si mund duket kjo. Okej, pas ka si një top edhe nuk po më t'ja heku, por do t'a provojmë më vonë. Ka marrë disa gjana, por kështu për momentin nuk po i kujtoj. A kjo është concealer nga Nars. Paketimin e pas ka shumë nice, jo keq. Kjo është concealer edhe qenë ka shumë i vogël. Dosha pak mbulus, sepse unë pjesën poshtë të syve e kam shumë të errët në fakt. Edhe kjo duket nice, nuk duket keq. Vazhdoj me një tjetër produkt. Okej. Ma që të provoj këtë duon këto, është nga Clinique. O përdoret për dit, ka vitamin C, edhe është me SPF 25, kështu që le të hapim. Okej. Ky është kremi, le të hapim. Edhe le të shohim. Është të provoj pak këto. Ka ir disinfektusit, ka ir si ir rakije, më në thoja. E ka si ir kilet, po ta qanat menimin direkt e disinfektibit e kërakija, më në thoja. Kjo ka një dat e cila duhet përdor mrena 7 ditve, ti këtu duhet që ta shënosh datën, për praktikisht unë e mbaj mend, edhe duhet përdor mrena 7 ditve dhe jo ma shumë, kështë unë po e filloj që sot. Pas ka dhe këtë pjesën këto mbrapa, por si duke qenë ka për të shtyt, nuk po e kuptoja se për qa ishte. Okej, do t'i shohim edhe do t'i provojmë mrena 7 ditve. Këtë duhet t'a lo dikon që të mos e haroj edhe t'a testoj t'a manë si duhe. Vazhdoj me të rallës. Se kuptoj që i kam haru se që kam kërësi shumë për momentin. Që është kjo? Okej. Kështu s'po kuptoj që është. Okej, dhe kjo është nga Revolution Care Mask. Kjo është gjeli i vetullave që kam përësit nga Revolution. Qenë ka bësh pjesa tjetër. Është si duket malësia kutis vetëm nga furqa. Është hera por që përësis një gjel të tjil. Kam dosh të provoj një gjel nga Benefit, por sinqerisht më duk pak shumë i shtrejt, edhe një përmos shumë e vogël, që vendosa që të provoj diçka ndryshe. Atyre, pas ka këtë pjesën e furqës, si duket për të marrë gjelin, edhe ka këtë pjesën tjetër për ta kreh vetullën. Nuk duken keqë të ndrejton, po më pëlqejnë, duke shpresua që gjeli do të thahet mirë, edhe të di nëse duken mirë kështo. Kjo është forma e vetullave, edhe shpresoj që të rinjë. Edhe kjo është i fundit, edhe është primary nga Revolution, edhe është primer me ngjyrë, është medium light, mora diçka pak më të errët se ftyra ime. Gjithsesi, unë arrita një lloj shifre, të cilën e te i kalova pak shifren e kartës, diçka tek 10 euroshi, edhe përfitova 10 dhurata, sepse e till ishte oferta, që që le t'i shohim dhuratat që më kanë ardhur. Këto ishin dy prova, ndërkohë këtë kremin Chanel e zgjolla unë, sepse ishte në mundësi për të zgjellë, që s'po mund të hapë, edhe është krejt bosh të thusha. Pra, dhe më thamë, kja pjesa kështu është krejt boshja, imagino. Është absolutisht bosh, ka, ma besoj që mund të ketë vetëm ja, kaq. A është, a nuk është, aq. Edhe aq sa ishte iku. Ka një aromë të letë. Shumë të lezeqme, do të thoja, por do të doja që të pakten, këtë ishte plot, ja, ka që të pakten të ishte plot. Edhe kjo është prov, por nuk dua të hapë, sepse e kam provua edhe po e përdor për momentin si krem. Një nga dhuratat, 10 ml, është hidratant, edhe është kështu. Njëtër dhurat është nga Caudalie edhe është një krem gjithashtu edhe kë, shumë i lezeqëm, në fakt këtë do të vlerësoja, sepse ka ardhë në përmasa tjera. Okej, ju kërkoj falje për zhurmën së fëndë për Amelian. Êshtë kështo. Edhe ka një aromë të lehtë. Edhe një tjetër dhurat që më pëlqeu mënyra se si ka ardhë të ndrejten, është nga MAC. Një
lipstick ese. Një Omega Matte Eyeshadow. Edhe është e errët. Okay, duket nice. Është një lipstick nga MAC. Edhe si duket ka një ngjyrë shumë të lehtë. Ah, është shumë e lehtë. Duket nice. Duket me të vërtet nice. Është hidratues për këtë herë për Andin edhe jo për mua. Është nga Clinique edhe kë. Të paktën kë është gjysë plot, le të themi, jo gjysë bosh. Edhe këto ishin produktet, këto ishin dhuratat, le t'i quajmë ose mund t'i quajmë dhurata. Nga dhuratat do të vlerësoja sinqerisht vetëm këto. Këtë nga Caudalie edhe nga MAC, të paktën ka dy gjona, edhe lipstick është full option. Le t'i quajmë kështu. Edhe kjo, okay, një prov, gjithashtu kjo, një tjetër prov, edhe jo dhurat. Dy prova le ta quajmë. Ndërkohë për kremin e Chanelit le të mos flasim fare sepse ishte thujse bosh edhe besoj se mund t'jetë pjesa tjetër. Nuk e di nëse do të kem mundësi për ta provu edhe një herë se çfarë kremit ishte. Faleminderit që keni qëndruar deri në këtë pikë të videos. Unë shpresoj që t'ju kenë pëlqyer. Ma lini një koment se si ju duken produktet. Kjo ishte videoja me Amelian pjesëmarrëse. Ju kërkoj falje për zhurmat, për të kërcitunat, për çdo gjë që e ka bë Amelia rëmuj. Ato sapsat jetë teme, cilat i kam zgjell që t'i ndaj me ju. Unë shpresoj që ju t'i pëlqeni edhe gjithashtu do t'ju kërkoje që të ndihmonit shumë me një like, me një koment të bukur, mos i kurseni komentet të bukura, mos i kurseni pozitivitetin, sepse në fund fundit nuk na kushton absolutisht asnjë gjë. Edhe nëse diçka nuk ju pëlqen, mjafton që të largoheni, të kaloni faqe, mundoni ju që të mos shpërndani negativitet, sepse mbi të gjitha e ndjeni ju se ju e ndjeni atë negativitet edhe e shpërndani tek të tjerë. Kështu që po, mundoni që të jeni sa më pozitiv njerëz, mundoni që ta shijoni jetën, mundoni që të bani gjëra të bukura, edhe gjëra që ju t'i doni. Por gjithashtu ndihmoni edhe mua që t'i baj gjonat që dua, më ndihmoni si me një like, me një koment të bukur, me një subscribe sidomos, që gjithashtu më motivoni shumë, edhe unë shpresoj që t'jeni sa më mirë, e t'i kaloni sa më mirë edhe sa më lehtë të kohë. Mirë pafshim.